Počnem li ti je? Vazhdojmë sot. Prej sot. Me një cikël të videove. Ku tem kryesore është përgatitja për testin e maturës. I kemi zbrit do afatet që kanë qenë viteve të kaluara prej Ministrisë së Arsimit. Kështu që, tash do të fillojmë ka pak pak me jo vetëm me zgjell, se nuk është çështja esenca e këtyre sjarimeve në video, e vetëm zgjellja detyra, pse ato këshu mujtë mi bo krejt edhe vetëm me ngritë si fajt, po esenca është mi avlon mënyrën qysh ma letë mjë qasë problemit, qysh me domthonë me rezonu ma drejt, se ka njëherë në problem, po edhe në test, jo ndo momente kur fillojnë një frikë, një kuha shkën, një zhgënjim, ku të tënë që sëmë për mërinë, ato shka këtë adin, këtu që është mirë, më konë i qetë në test, testin është me vetë, me mujtë mja u tregu aty në e farë që e testujnë, ato shka e din, jo shka nërët këtë din, ato shka e din është mirë, me pas rezultat dhe mon më arrasmit. Ato shka se din, shnësht herën tjene në mësojnë. Pra vazhdojmë. E ke marrë një test nga viti 2010 të arsimi profesional. Janë detyrat një herë shqip të një ato tjera, tash matematika orë për 41. Thot, detyrë, thot, cilë nga këto barazime është një sakë. Do më hënë e kemë A, B, C, D. Tani ju e dini, kjo është A, kjo është B, kjo është C, kjo është D. Cilë është e sakë? Nuk ka mundësi më konkretë sakëta. A, pjestu me E, pravan, E pjestën. Do më hënë që kjo është pjestën. A në të dytën me A në të tretën. O, nga regullat e fuqisht është e nata minus e kushta, do më hone kemë 2 minus 3. O, 2 minus 3 është minus 1. Pra, shifët me njëherë që detyra e para është e saktë. Do më hone këto nuk i nevojë mi testu heqë. Pse nuk i nevojë mi testu? Se, kur kemë pjestim A në 4 orë, pjestu me A në të tretën, nuk pjestuhen eksponentat, po pjestuhen eksponentat zbritën. Kështu që kjo është gabim, kjo është gabim, kjo është gabim, edhe do më honë te fuqit, te regullat në fuqit, e kemë edhe njëherë. A m herë a në n, ofë a m plus n. A m thye për a në n, ofë a m minus n, a në m, në fuqin n është a m herë n, edhe a rënja e enit e a në m është a në m thyë për n. Pra kemë një plus, një minus, një shumëzim edhe një pjestim. Kështu që të rasti jo, pasi ka qenë thys, kjo është me pjestim. Vazhdojmë tash me detyrën e dytë, me një detyrë tjetër. Tash natyra e detyra nuk jënë ketë njëta, do më hënë tash kalujmë për një natyre në tjetër e tjerë, por kjo është, do më hënë edhe në test, i keni qështu njën qështja e detyra, do më hënë kështu që do një mu pregadit për me provumin zgjell ma shpejt. Detyra tjetër thot, në një rrëth jam dhënë 4 pika të ndryshme. A, B, C, D. Sa të rekon që a mund të formohen me kulme në këto pika? Tre konqin e dim, tre konqin i ka tre konde. Tashtë, ka loj-loj metoda qyshme. I ki për shembull A, B, C, D. Nuk ka kuptim të me thonë një tre konq është A, B, C, a një tre konq tjetër është A, C, B. Pse? Se këta tre konqe e të njëjtë. Si i thati që tina A,
B, C. Si e tha A, C, B, është trekonqi i njëjtë. Kështu që te trekonqat, kur të krijohen, kur të mononemi kriju trekonqat, nuk guxon mu përsërit i njëjti trekant. Për shembull, me thonë një herë A, B, C, një herë A, C, B. Se kjo nuk është. Tash, vazhdojmë. E kemë A, B, C. E pari, e dyti, i treti. Mirë. Tash kur i pari, i dyti, i katërti. A, B, D. A, B, C. A, B, A, B, C, A, B, D. Tash, me bëjmë e krytëm. Vazhdojmë me C. A, C, D. A, C, D. A, C, D. E do krytëm me C. Tash, A-jen e përfunduj me A-jen, ma A-jen nuk e e je, këmi e tash fillojnë filmin për jetë. Bëjnë shakim B, C, D, B, herë C, herë D, edhe i njenë 1, 2, 3, 4. 4, tre kanqa mund më formu, po ju mundi mi formu edhe kështu, për shama dhe njësë, A, B, C, A, B, D. A, B, C, A, B, D. A, A, C, D. A, C, D. Tani, B, C, D, edhe përfundohet. Osh edhe një metod tjetër, po nuk e di. Ajo është me kombinacione. Kombinacioni i n elementeve shkallës k, n minus k. Sa elemente i kem? 4, 4 pika, n-i është 4. Strekon që i sa i ka 3, e ki. 4 faktoriel, thyje për 3 faktoriel, 4 minus 3 faktoriel. Faktorieli është 4 herë 3 herë 2 herë 1. 3 shi është 3 herë 2, 1 faktorieli është 1. Këtu thjeshtohen edhe e kem 4. Po kjo është për nivele pak më të pata kryesore, ju mundi me logarit edhe me qëtë formë. Do më honë i logarit A, B, C, A, i një mas një, i pravohen do më honë. Një herë duke pak shtirë, po me kur e shëfë që edhe kjo punë nuk është e pamëgjme. Edhe një detyrë për ledzojmë, detyrën 43. Cilat nga gjykimet është i saktë në natë. Në për dy pika të dhëna kalon dy drejtat të ndryshme. I ki një pik edhe një pik. Kjo është 43. Në për dy pika A, B kalon një dhe vetëm një drejt. Nuk ka mundësi me kalon dy drejtat të ndryshme. Kështu që kjo gjykim Kjo gjykim është i pasakt. A-ja, po thuj, a-ja është e pasakt, nuk është i sakt. Gjdo katër kanq i ka dy bushtet simetrisë. Kjo është katër kanqi. Tash, katër kanqi, në që se drejt kanq, e bëja, më falit. Në që është katër kanqë, po të ishke drejt kanqë, ka mundi, po të ishke katër kanqë, që ka do më thonë boshti simetrisë? Boshti simetrisë është që se ti e vendus një boshtu, që kjo ona natë pasqyrot në në pushtë. Në që se e bë një boshtë kështu, ona e majtë pasqyrot në në djathë. Po, kur është katër kanqë, edhe boshtë simetrisë më me bëndë kështu, do më honë edhe që kjo honë është simetrike në qësion të katërkanë, kështu të për të katërkanë që nuk është ka dy boshte simetrike, nuk i ka dy, pa ka ma shumë se dy boshte simetrike. I ka edhe boshte tjera, do më honë edhe këtu jënë ma tje përse dy boshte. Kështu që esenca ju me tregu, a është formulimi gjykimi i detë, a nuk është. Pra, çdo katërkanë që ka dy boshte simetrike, ju gabim është. C-ja, që është t A në katëror minus 1, thyje për A plus 1, është e barabart me A minus 1,
për A të ndryshme nga minus një ishe. Po dojmë me vërtetu që kjo A vlen. Formula e tret binomiale është A në 4 orë minus B në 4 orë është barabart me A plus B herë A minus B. Kështu që qëtë formulë mundi me zavendësu këtu, vetëm në vend bëjes e kem një. Pra e kem A në 4 orë minus 1 është A plus 1 herë A minus 1. Edhe qëto e zavendësojmë në altë, e kem A në 4 orë minus 1 thujë për A plus 1 është, kjo zavendësojmë është A plus 1 herë A minus 1 thujë për A plus 1. A plus 1 ishim e A plus 1 bjen edhe jetë A minus 1. Pra A minus 1 ishim është e barabart me A minus 1 ishim, edhe A-ja nuk guxon më kon minus 1. Pse nuk guxon më kon minus 1? Se pjestimi me 0 nuk është i lëshëm, është pa kufi, kështu që nuk guxon A-ja me pas vlerë minus 1, që ky gjykimi i tretë është i sakt, edhe të katërtën e ka thonë 3 të 5-tat është e barabart me 3 të 10-tat. Këto shifrët shumë qartë që ky gjykim nuk është i sakt, pse? Se në qofë se numërus të janë njëjtë, për më kohën shenja barazimit e vleshme, do më thonë edhe e mërus do të përqenë njëjtë, kështu që kjo nëmërus, në këtu e mërus nuk janë njëjtë, kjo gjykim nuk është i sakt. Kjo është pafërsisht njëra se qysh ju dëni me logiku për një zgjedh për gjykimet, a jenë cakta, as jenë cakta. Vazhdojmë edhe me një detyrë. Zgjedhjet e ekuacionit kuadratik. Për shemë, ka thonë, zgjedhjet e ekuacionit kuadratik x në 4 orë minus 9 barazim e 0 edhe i ka listu cëllat. Për shemë, ka thonë, a-ja është x në ishe minus 3, x në ishe 0, b-ja ka thonë, x në ishe ka thonë 0, x në ishe ka thonë 3, c-ja ka thonë x në ishi minus 9, x në ishi 9, edhe d, x në ishi minus 3, x në ishi 3. Shpeshe, kur jemë të zhjithë dhe tyra me këtë metod, te e zbatarat metod, po kanë herë në teste, ky vetëm po dëm që ti me di cila dhe ty cila është rezultati i sakt. Për shemë, po dëm e provu ashtë që kjo. Në qofë se 0, x në 0, 0 në qënë, 0 në 4, 0 minus 9, është minus 9, nuk është barazim e 0, x. Që kjo, apet e ki një 0, x, kjo, e ki 9. 9 hele 9, 81, 81 minus 9, nuk është 0. E të po, për me herë e eliminën, kështu që zgjidhja është e katëta. Edhe në herë, se kjo x një x2 dhe më thonë një dy zgjidhje të ndryshme, po ti mund lirë që vlerën për x me zavendësu këtu. X i dyshin, që që është 0? Që se x i është 0, e zavendësu këtu. 0 në 4 orë, e ki 0 në 4 orë minus 9, do të më konë barazë me 0. 0 në 4 orë është 0, minus 9 është, e veta është 0, është minus 9 që nuk është barazim e 0, edhe nuk është. Po ka mundësi, me zgjellë këto, i thu x në 4 orë minus 9 është barazim e 0, plus 9, x në 4 orë është barazim e 9, rënje 4 orë, x është barazim e rënje 4 orë plus minus 9, edhe x i është plus x në 2-shi, është barazim e plus minus 3, pra x në 1-shi është 3, x në 2-shi është minus 3. X1, X2, minus 3, 3 është që detyra e 4. Ju faleminderit për vëmendjen, shifëm në skalime tjera, vazhdojmë në video tjera, në mënyrë që mos më dojnë videot shumë gjata. Ju faleminderit për vëmendjen, shifëm në skalime tjera.